Këshilla reciproke në mes të muslimanëve, në mes të shokëve dhe miqve në mes vete, është një kusht i domosdoshëm mbi të cilin ndërtohet shoqëria dhe vëllazëria në Islam dhe mbi të cilin kusht arrihet që kjo shoqëri të jetë funksionale. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin tjetër thotë ed-dinun nsiha, feja është këshill. Kuremi të këshilla e dietatorët e Islam kanë para pa kritere dhe standarde kur jemi të kshila e që tani nuk është momenti i mirë po unë po për i përmendi vetëm kalimthi, thi kur ne provojmë me kshilu një miktonin, një shoktonin, tonin atërë du të kemi parasysh disa gjera e para, du të jemi të sinqert dhe t'a bëjmë kshilën për hirtë të zotit dy, du të dim të kshilojmë se ndë njëherë ne një nga mosdia, dhia e, e, humbim efektin e kshilës tre, du Do të jemi të kujdesshëm që kur e këshillojmë një njeri të mos provojmë ta turprojmë. Është një vi ndarse shumë e hollë mes këshillës dhe ofendimit apo turprimit, por mos më thon në çmimit. Nëse ti provon me këshillu një njeri, kjo nuk do të thotë që ti ke të drejtë edhe ta ofendosh. Një çështë tjetër që duhet të kemi parasysh kur i këshillojmë të tjerët është se këshilla për njëri për një njeri nuk duhet të bëhet publikisht, mirë po duhet të bëhet në vetmi. Ndërsa kur kemi të bëjmë me këshilla të përgjithshme dhe këshilla anonime, ato mund të bëhen edhe në publik, nga se pejgamberi sa më ka praktikuar një gjë të tillë. Mirë po kur kemi të bëjmë me një individ të caktuar dhe kemi të bëjmë me vese apo me sjellje të caktuara të një individi, atëherë ajo duhet të bëhet në vetmi, për shkak se mos ta mos ta turprojmë këtë njeri në opinion dhe para publikut. Kërimi të këshilla, do të kemi parasysh edhe elementin e mëshires. Nëse unë e shosë një miku imi, e, po meret me disa punë të cilat janë jo të mira. Gjithë një do të kemi parasysh e, që atë kur e këshilaj të kemë dëshirë që ajtë të ndryshanë. Tja dëshiroj ndryshimin. Pastaj Do të kemi parasysh urtësin. Kur e këshillojmë tjetrin, do të bëjmë në formën më të urtë. Të në disa prej e principeve, apo prej kritereve që islami njën ka kërku që të jemi kujdeshëm, kur e këshillojmë tjetrin.